Pra që poston foton me karikën boshtë të Ramës, unë nuk i lej njerësit në balë. Deputeti Partisë Socialiste Rion Braçe ka reaguar sërish pas rrëzimit të amendamenteve të tij për paketën fiskale. Ai ka postuar në rrjetet sociale një foto ku shihet karika bosh e kryeministrit Edi Rama, duke dhënë një mesazh të koduar sikur se ka bërë shpesh së fundmi. Krahas fotos, Braçe thotë se gjatë fushatës elektorale të 25 prillit u zotuan para fermerëve, angazhime të cilat ai solli në formën e propozimeve, dhe që më pas u rrëzuan nga kuvendi. Në këto kushte ai ngre pyetjen se cili prej propozimeve të tij nuk ishte diskutuar me Buqërin dhe qytetarët gjatë fushatës dhe se cili nuk ishte konform parimeve të Partisë Socialiste. Ndërsa rendit disa nga propozimet, Braçe thotë se unë nuk i lë njerëzit në barë.